I rive do të më knoqë sa i ri. A aty që të nështi me vjerri pas ma djetë, 20 vjetë, anë mas rejmos, ku me shku? Përshëndetje, apë një pytje? Jemi për emisionin 05, dhe ishtë amë i pytë që apë atë diçka që i mungan për i kalumë, që i kështë për kohë, që të me keqarë dhe punë e jam jashtë, nuk kam në i farë ideje dhe kisha këthy dhe një erë i njënë. Ku jeni jashtë? Në Zvicrë. Që sa ko jeni atje? Prej 78-ës. Sa është e fështirë për juve? A keni problem që e keni gjanë vendin e juve? Ka qenë e fështirë në fillimi, se ta shenë adaptu dhe të gjithë të senë dike mirë. Do me thënë të në kone, me nëni me shpenzu atje, me shpenzu atje? Po pa tjetër ku jam me gjithë familin atje dhe nuk ka, që shka më në këthyjë në këtu vetë. Ta shë janë penzionë dhe era tjerë këtu dhe ashtu kaloj kohën. Po se e përket, dhe me thëmë, në kujtim që e ki të kalu në skarën, si edhe nëse jeni atje. Kujtime. Po një diçka që ka qenë shumë e mirë për ty edhe që kishe pas shef me përjetu edhe një herë. Po, mas mirë të jeta konë, jeta e shkollës. Jeta e shkollës mesme, jeta e fakultetit, ajo jeta konë jetë shumë e mirë. A i keni kryu atje, apo këtë në Kosovë? Jo në Kosovë. Në Kosovë. Kosovë. Ok, shumë falim njërë, t'ju rëzit njërë të nëzëm. Jemi prej misionin 05, pytja është, a duhet me jetu nusja me vjerri? Malaj, bre, bësë isha me thamë, jo. Pse jo? Pëse së janë në është një nivel. Në ko një nivel i nusja, nusja është të ri, ploka këne, ploka shë ma shumë keqë, të minjërat si shë, edhe për që ta, ma të lirë janë. I rive do të më knoqë sa i ri. A aty që të nështi me vjerri pas ma djetë, 20 vjetë, anë mas rejmos, ku me shku? E plesht me kanë me nej? Po plesht, plesht rrinë me ka mujnë, me ka mujnë. Ta shti, asë një e ri nuk e ka obligim i këshirë plesht. Nështë janë dy konata, tri konata, si që la i ikë. I kuna me mirë, jo ma mirë vetë. Sa vetë unë jam që ashtu i kam dy djemë këtu i prej detit, edhe kështu që kom shkoj vetë dalë këtë e nasi s'ka. Ku ke atë ndetit? Shëngjen. A ke mirë, a ke muti mirë? Mirë shumë. Sa keni ne? Një muj. Një muj ndetit? Sëtë një muj jam këtu. Sëtë një muj jam marë këto. Që shpoja bëni me najtë një mujtë dhe të ndjetë? Ja, valla, jo tre herë më konë si vjetë, tre herë ka një mujtë, tre mujtë. Kam atë vilën të me dhe... Perfekt. E pas kështë ju verë mas mirë të? Valla, i kurës, e vetë mja gjanë është me pas një shpit afer dikon, edhe ndeti mësë me pas dhe shka është gabim. Investimi po thu maj mire që e ke po? Ska investimi maj mire se ujë. Regullë, shumë falim ndirit ju rejtë dhe të mirë.